Leonida, të përshëndes, do doja të dija fillimisht se si është paraqitur Zoti Gjoni para togave të zeza, duket ai i penduar lidhur me faktin që nuk ka mundur do të bashkëpunoj me policinë për të raportuar se ku gjëndet gruaja e ti, gjyshja e 3-vjeçarit së bashku me të miturin. Mirë dita, vetëm pak qaste më parë në gjukatën e shkallës parë të në qytetin e Durrësit, mbriti për të mësuar rreth masës së sigurisë shtetasi Recep Gjuni, 60 vjeçari, i cili së bashku me bashkëshortin e tij Barie Gjuni organizuan po e them nuk është rrëmbim, po marrjen e nipit të tyre 3 vjeçar duke ndarë atë nga nëna e tij e cila jetonte në shtëpinë e prindërve pas humbjes së jetës së bashkëshortit të saj në një aksident automobilistik rreth 14 muaj më pas në qytetin bregëtar të Durrësit. Në fakt pamjet Leonida, pamjet e regjistruara vetëm pak sekonda më herët para gjykatës, zoti Gjuni para togave të zeza, jemi duke i transmetuar edhe në kohë reale ndërsa vjojmë këtë bisedë së bashku. Po. Për të përgjigjur edhe pyetjes së suaj se si është paraqitur ai para togave të zeza, ai ka qenë i qetë për sa i përket kësaj situatë dhe përballjes me tokat e vetë zeza, pasi ai edhe më herët ka refuzuar të këtë qëndronte në ambjente të komisariatit të policisë këtu në qytetin e Durrësit, të ka refuzuar disa herë që të përgjigjet pyetjeve të hetuesve rreth vendodhjes bashortes së tij dhe fëmijës 3-vjeçar, dhe parë në këtë këndvështrim besoj se do të mbaj të njëjtë qëndrim edhe përballë togave të zeza këtu në gjykatën e shkallës së parë në Durrës. Ata i shoqërojnë në kafazin e xhamt edhe nga punati i tij nga shtetasi i Tamur Sela, i cili dyshohet që të jetë bashkëpunëtor në këtë organizim të marrjes së fëmijës 3-vjeçar nga nëna e tij, edhe së bashku me vllajën e tij, pra me shtetasin Arben Selaj, 29 vjeç, i cili është pallur në kërkim nga policia e Durrësit bashkë me motrën e tij Barie Gjuni, dyshohet që të kenë organizuar të gjithë këtë skenar dhe mbi të gjitha dyshohet që fëmia 3-vjeçar mund të ketë dalë së bashku me gjyshen jashtë kufive të Shqipërisë. Por le të shpresojmë për më të mirën, që fëmia dhe gjyshja ndodhen brenda kufive të Shqipërisë, atje ku policia të ketë mundësi që ta gjejë fëmijën dhe ta kthejë në gjirin e nënës së tij. Deri në këto momente që po flasim, Elisa, janë ushtruar kontrollet të shumta për hir të së vërtetës në lagje të ndryshme të qytetit të Durrësit nga ana e policisë së qytetit bregëtar, por edhe në bashkëpunim me policinë e Kuksit janë ushtruar kontrolle në mbi 20 banesa në Has të Kuksit, atje ku ndodhet edhe vendlindja e familjes Gjuni, por edhe punëtorëve të tij, shtetasisë Tamur Selaj dhe Arben Selaj. Me gjithë kontrollet intensive të ushtruara në këtë zonë, nuk është bërë mundur zbulimi i vendodhjes së Barie Gjuni dhe të nipit të saj 3-vjeçar, i cili tashmë prej 7 ditësh rrezulton të jetë i zhdukur. Falenderoj shumë Leonida Musaj, falenderoj gjithashtu edhe për pamjet e siguruara ekskluzivisht për ABC News.